Po, realisht është një thënie e gabuar, sepse në ligjin e punës gjithësisht nenin 49 lehonat normal që kanë pas të drejtën e 6 mujorit të parë që të marrin pagën 70% të pagës që e kanë pas, dhe më 6 muaj ditë, dhe 3 muajt të tjerë është pagu nga qeveria e Kosovës. Dhe më thonë, kjo ka qenë vazhdimsi, se sa është respektuar është diçka tjetër, për ndryshe, normal që ligji i punës e sankcionon shumë mirë në nenin 49. Vetë fakti që gjitha këto vendime që i merë për rritje të, po themi, sektoreve të ndryshme dhe nuk komunikan ose nuk dialogon me organet kompetente, i bie ajo që kjo i bën dhe i bën vetëm për çështje populiste. Thash, me këta e ka sankcionuar neni 49, ku po e përsëris, 6 mujorin e parë është paguar nga kompanitë dhe 3 mujorin e dytë është paguar nga qeveria, kurse 3 mujori tjetër ka qenë pa pagesë dhe realisht kjo ka qenë në dispozicion deri në momentet që është bërë ky ndryshim sipas vendimit të qeverisë së Kosovës.